ushtrisë qirimtare të Kosovës për figurat heroike të saj, është folur jo pak, por një pjesë ka mbetur gjithmonë e errët. Ajo lidhet me përgatitjet e para të tyre në Shqipëri, ende pa lindur zyrtarisht UÇK-ja, me vitin 91 më pas, kur shumë prej luftëtarve, bile edhe krerët më të lartë të tyre, janë arrestuar, ndaluar, apo mbajtur në komisariate në Shqipëri. Sigurisht deklaratat të shkëputura janë bërë gjithmonë, por faktet e gjurmët më shumë janë gjyrosur me akuza politike, se sa me hetime rrinjësore që do të synonin zbardhjen e të vërtetës. Përse autoritetet e kohës ndërmorën aksionet të tila? Çfarë fshihej nga një pjesë e Tiranës zyrtare në ato vite fort të turbulta? Si u ndaluan një pjesë e luftëtarve të ushtrisë shqirimtare të Kosovës? Kush nuk i donte ata në Tiranë dhe a kishte linja të rëndësishme që përfundoni në Beograd? Në këtë dokumentar do të përpiqemi të risjellim të vërtetat forta, shpesh të mbyllura e jo pak të copëzuara. Në këtë repart në Surel, në ditët e para të tetorit 1991, zbarkon grupi i parë i luftëtarve, apo ai që njihet si grupi i Zahir Pajazitit. Pa kompas, edhe grupi i dytë, ai i Demjasharit. Por, le të rifemi në kohë, për të kuptuar më qartësisht stërvitjen që bën këtu këta luftëtar në ndrejtimin e disa prej oficerëve më të përgatitur që erdhën apo u sollën në këtë vend nga Akademia Ushtarake në Tiranë. Reparti i fshehur mirë në krahët e rrugës kryesore, por vështirë i dallueshëm prej saj, i hapi portat më se 100 luftëtarve të ndarë në dy grupe, e që mbërritën këtu pas një rrugëtimi të gjatë nga Kosova në Zvicër, në Itali, për të ndalur në fund në Surel. Autoritetet jugoslave nuk duhet të dyshonin, ndërsa grupet e njohura gjërsisht si të Zahir Pajazitit, Ademjasharit e Salit Çekajt, do të stërviteshin këtu për rreth një muaj secili, si shtregojnë këto fotografi me uniformat e ushtrisë shqiptare. Bënim një program për një kohë një mujore, me një shtërvitje shumë intensive, ku përmblidhej përveç veprimeve taktike në prapavijet e kundërshtarit, ose në zonën e pushtuar, po njëkohësisht bëj përgatitje fizike, kalimi pengesave shkëmbore, malore, përgatitje zjarri, që nga pistoleta, automatiku, pushka, mitrëlozi, mitrëlozi me piksaq, mitrëlozi rënd, granatesi, në ratë e dorës, do në të deri ke topi 75, do armatim që transportoj me kra. Grupet u stërvitën nga oficerët përkatës si Qania Bazi, Hysen Ymeri, Ylli Mici, Agron Dhimarko, Kastriot Hoxha e tjerë, në fushat të ndryshme, që kishin në bazë luftën guerrile. Gjithçka mbahej sekret. Askush përveç një grupi të ngushtë nuk duhet të dinte se çfarë ndodhte në këtë repart. Në mënyrë zyrtare dhe institucionale, kjo stërvitje nuk po kryhej. Kështu ka ndodhur edhe me marrveshjen që solli në Shqipëri këto trupa, dhe e cila ka mbetur gjithmonë në hije. Marrveshja para është pikërisht nga LDK-ja iniciojë ardhjën e grupeve në Shqipëri dhe presidenti ishte Ramiz Alia. Shqipëria deri në atë kohë, shumë kohë përpara, kishte stërvitur edhe grupe nga vende të largët ta. Dhe kjo u shfrytëzua për të stërvitur grupe që do të vinin nga Kosova për të krijuar një bërtham. Investimin për këta grupe e mori përsipër vet Kosova, domethënë institucioni i LDK-s Bukoshin atë kohë. Me shpenzimet e tyre u kriju krejt kjo lloj. Po marrveshja është bërë me Ramiz Alin. A i është president në atë kohë? Rregullisht e absolut që ata nuk duhet të lëviz. Njërë një javë në mënyrë të organizuar, vetëm ditë diele, bëjë një vizit në barazet e dëshmorëve, dhe bëjë një shëtitje dhe në i kohë të kufizuar, të organizuar, të lëvizur me autobus, dhe pasaj vinin aty. Ishte e ndaluar komunikimi me populladën,
me njerëz të ishin jashtë organizimit për shërbimin e tyre. Shqipëria përjetonte ndryshime të mëdha. Qeveria e stabilitetit, e drejtuar nga kryeministri Ylli Bufi, pasoi në mes dhjetorin 91 nga jo teknike Wilson Ahmetit. Lëvizjet e shumta nuk ndikuan në përgatitjen e tyre, edhe pse në linja të nëndeshme, siç do të tregojnë faktet e mëpasshme, diçka nisi të lëviz. Stërvitja përfundon me sukses, por historia merr një tjetër kahje pas kalimit të luftëtarëve sërish në Kosovë në ditët e para të dhjetorit. Pak javë më pas, më saktësisht në 30 dhjetor, kulla e familjes së Jashari rrethohet. E po kështu nis përndjekja edhe për mjaft luftëtarë të tjerë që kishin marrë pjesë në këtë stërvitje, të zhvilluar këtu në Surrel. Çfarë kishte ndodhur? A ka patur dekonspirim? Kush i lajmëroi trupat serbe për identitetin e luftëtarëve? Në datën 30, në orën 4 të mëngjesit, kulla Jasharve rrethohet nga forcat speciale të policisë serbe. Vëllezërit Jashari bëjnë një qëndresë heroike dhe mundën ta çajnë rrethimin dhe dalin me ilegalitet. Në atë rrethim kanë ndihmuar edhe forca tjera të grupit të Ademit dhe Ademi kalon në ilegalitet bashkë me vëllezërit. Kulla e familjes Jashari në Prekaz ishte qarta si një simbol i qëndresës dhe asaj që do të vinte më pas, duke e kthyer në një legjendë të vërtet. Në ato net të ftohta të fundvitit 1991, Ademi Jashari dhe familjarët e tij ishin objektivi kryesor, por jo të vetmit. Aksionet të shumta nisën edhe ndaj disa antarëve të tjerë që ishin kthyer vetëm pak javë më parë nga stërvitja në Shqipëri. Grupi i dytë u dekonspirua thuajse plotësisht. Policia serbe u drejtua qartësisht tek shtëpitë të sapo kthyerve, duke synuar eliminimin e tyre të plot. Siç tham, përveç rrëfimit që u bëja sharve dhe përplasjes aty, grupi ishte i dekonspiruar. Domethënë edhe grupi i Deçanit, policia shkoi kontroll me njerëz që ishin stërvitur në Shqipëri. E njëjta gjë e funksionoi edhe për një person që ishte i grupit nga Klina. Po kështu edhe një nga Theranda, ish Suareka. Grupi realisht kuptohet që ishte dekonspiruar. Dy shërbime të rëndësishme ka pasur Jugoslavia, të cilat natyrisht mbas 92-shit aty filloi lufta midis shteteve të ndryshëm dhe u ngatërruan punët, po që ishte UDB-ja që ishte shërbimi kombëtar dhe shërbimi ushtrit. Këto dy kanë qenë shumë aktiv në Shqipëri. Dhe normalisht edhe kanë pasur informacion se që ndohë. Kush e serviri këtë informacion të shërbimet sekrete serbe? Këtu gjithçka ngatrohet, sepse hetimet zyrtare mungojnë. Tezat janë të shumta, por asnjë prej tyre nuk është e sigurt. A mund këtë që një pakujdesi e vet luftëtarve, apo agentura jugoslave shumë aktive në atë kohë, ka rënë në gjurmët e tyre? A ka patur rrjedhje të dhënash nga përfaqësia e Kosovës në Tiranë, apo segmentet caktuara në autoritetet e shkalafitura shqiptare kanë dekonspiruar luftëtarët? Përgjigja është enigëm, por në vijim, pas vitit 1991, gjithçka bëhet edhe më e vështirë. Sipas dëshmitarëve të kohës, kjo kishte lidhje me një qëndrim krejt të ndryshëm që shteti shqiptar mori në raport me luftëtarët që vinin nga Kosova. Por nuk ishte shkaktari dekonspirimi ai që neve në nali që të mos servitime në Shqipëri, ishte ndryshimi i politikës e atjeshme kundrejt Kosovës, kundrejt rezistencës Kosovë. Ata proklamonin një formë tjetër të politikë bërës me Kosovën, për ndryshe që fare ne mendonim, edhe këshim menduar dhe atëherë, edhe menduam edhe në vazhdimësi për luftën së armatosur. Dhe kur ndryshua pushtetin në Shqipëri, ndryshua qasja e Shqipërisë ndaj UÇK-së këtë rast, edhe ndaj grupeve të para të organizimit. Ne që kemë syë vesh që njëfshim njerës që i shifshim kontakte, të ardhjet, që i frukuentojshim na de facto jo që ishim shkuatje, ta veshgonim ose ta survionim diken, po syë një vesh i unë na ka latari sa shifshim
kontaktet që bërshin atje, njerës që shkojshin edhe fillum dal nga dal, krejt ajo plejada e par e celulat e UÇK-s për ne Shqipëria nga 92-sha dhe 97-ta u konë njësoj sikur me vepru dikon Kosovë ku ka qenë e kupum pushtu si Serb. Më thonë, gjithçka që është duft më bo në konspiracion të thellë. Unë rrethonë kur ne kemë kaluën në Republikën Shqipërisë në Tiranë, ka qenë rrethonë jo e përshtatshme për veprimtari kombëtare. Për arsye se ne të cilët i tregova i takojmë kësaj periudhës politike të organizimeve më të hershëm, ne shtetin shqiptar e kena konsideruar si, më thonë, si udhërrëfyes për veprimet tona. Prej asaj periudhe kur ne kemë pritë që shteti shqiptar me na orientu, pas kur kemë kaluar në Tiranë e kemë pa që shteti shqiptar është duke na injoruar, duke na injoruar mos paku të thonë. Më thonë, njerëz tanë të cilët kanë kaluar në Tiranë, pjesa luftarake që ka pritë me luftuar pushtuesin serb, ata jeshin të penguam ose të injoruam prej shtetit shqiptar. Akuzat e forta e më të drejtë për drejta, lidhen me shërbimin informativ kombëtar të drejtuar në të kohë nga Bashkim Gazidete, janë vitet 1992-93, kur përmes territorit shqiptar, me rrudh kontrabanda e naftës, në thyrje të embargos së vendosur nga Organizata e Kombeve të Bashkuara ndaj Serbisë. Por cili ishte roli i shikut në këtë linjë dhe a ka patur lidhje të nëndhëshme me Beogradin? Kush e organizonte këtë trafik? Ka ndodhur një fenomen që asun nuk mund të shpjegoj dot më gjerë, por a ishte një fitim shumë i madh. Dhe njerëzit në atë kohë, në pas një varfërie, filluan që të ishte nga fitimet kolosale. Dhe njerë u dha urdhër që duhet ndaloj me të gjitha mjetet. Unë kam qenë në kryet të këti grupi për ta ndaluar. Më kujtojnë që kemi vajdo në një fshat buz liqenit të Shkodrës, ku fuqit ishin pa fund me që ata i transmitonin, dhe kur ne kemi vajdo me përlëcin, ata ka ndalë gjithë me pishtar në dorë. Nëse ju do të prekni në fuqit tona, ne do të jedhëm me erë. Gjëndja ishte, nuk ishte në një vend, po gjithë bunës, dhe ishte shumë e vështirë për të ndalur se do të mund të shkaktonte një efekt social të papërsërishëm. Nga krau tjetër shpesher, faktet kanë treguar se jo gjithçka ka qenë pa organizuar e pa mbështetje shtetërore. Në çdo rast, ish numri 2 i shërbimit informativ kombëtar, Bujarama, i përgjigjet akuzave të artikuluara së fundmi edhe nga presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, për një takim apo strehim të gjykatarit Arkan në Shqipëri. Absolutisht. Këto janë, domethënë, si të thuash, gjinjeshtra më e madhe propagandistike. Absolutisht. Dhe jap me garanci më të lartë. Çdo njeri mund të vinë dhe në Shqipëri edhe me ngjyra të ndryshme, por institucionale, absolutisht. Unë mund të garantoj për këtë në shkallë më të lartë, e mund të përsëris me ashtu se ndjeri Bashkim Gazetete mund të ishte në patriotën më të lartë që mund kam. Unë kam ndeshur në jetën time. Të njëjtin qëndrim ka patur pak javë më parë, në një intervistë të dhënë në radio televizionin Dukagjini në Kosovë, edhe ish presidenti i kohës e ish kryeministri Sali Berisha. Ai mohoi akuzat për kontrabandën e organizuar të naftës, duke theksuar se makineria serbe më se 96% të saj e merrte përmes Danubit. Në të njëjtën kohë, hodhi poshtë edhe deklaratat se takimi i 1993-shit me presidentin e kohës të Malit të Zi, Momir Bulatovic, lidhej pikërisht me këtë çështje. A është strehuar Arkani gjatë kohës? Ky është vetëm një trillim i guzhinës së shërbimeve të fsheta serbo-shqiptare që bashkëpunojnë bashkë. Arkani të strehoj, po pse do strehoj Arkani? Arkani vrishte prishte në Kosovë, pse si do strehoj Arkani? E kam dëgjuar për herë të parë, para këtë shpifje, para mund të ketë 5-6 vjet, që i arshtan dikujt kjo gjë, dhe unë kam nga e domohan, i pa, kam, na, kur, së mund vinta, a ishte njeri me gjakësor në Kosovë, dhe pse, si mund të, kush mund t'im, do t'jesh shumë naiv të mendohet sa i mund kërkon të shpëtim Shqipëri ose strejnë Shqipëri. Me gjithatë ajo që mund të thuet pa më dyshje,
lidhet me situatën e vështirë në cilën janë gjendur luftëtarët në Tiranë. Një prej tyre, që i përket periudhës më të hershme të organizimeve në Kosovë, Fatmir Humolli, në shtator të vitit 1993, për t'i siguruar mbështetje ekonomike pjesëtarëve televizjes, zhvendosi në kryeqytetin shqiptar, në Tiranë, biznesin e tij, një furbuke që deri në atë kohë funksiononte në Prishtinë. Të ardhurat do të shkonin në ndihmë të luftëtarëve, por në realitet gjërat nuk rezultuan kaq të thjeshta. Përkundrazi, furra ime ka pas sukses, ka punuar një javë ditë. Me besoj që asnjë furrë në Tiranë nuk u kon me pajisje me dokumentacion adekuat si kurse furra ime. Pas një jave, prej qeverisë Aleksandër Meksit, ka orë vendimi që anullohen gjitha lejet e dhona. Pa shpjegime, vetëm anullohen gjitha lejet e dhona. Edhe ato shpenzimet cilat i kemë po, nuk kena pas mundësi, do është me hyja ende bërgjë për me pagu e Qiranë, për me pagu e dëshpenzime shtesë cilat i kemë po në lokale atë në Tiranë, për me mujtë me dalë me ftyrë në raport të kë popullata të njerëzit që të kishëm në Tiranë atë. Furra nuk ishte thjeshtë një frymarrje ekonomike për lëvizjen, por shërbente edhe si një bazë e luftëtarve që vini në mënyrë të vazhdueshme në drejtim të Tiranës. Pikërisht në këtë pikë të ngritur diku jo larg urës së tabakëve, në pak ditë të funksionimit të saj, janë strehuar mjaft prej tyre. Furra është shitur për hekur. Më thonë e furrë u shqitë si mbeturin. E ne ato e kemë pasë si bazë, dhe ato e dhëma e fortarve, ka qenë një dhëmë ku gjdo ilegal që vikën të prej Prishtinës e ka pasë adresë sakë. Ato e ka pasë adresë dhe Zairi. UDB-ja në Tiranë i ka pasë dyrë hapën. Më thonë edhe nga Kosova njerës jenë konë të përësitën edhe për me i përcjell figurat. Thonë, kemi pas pengesa, jemi i ruajt shumë, nuk jemi dalë ashtu të ekspozuëm, po rreziku gati ka qenë sikur atje edhe këtu. Na shta fizikisht më na eliminuën atë kohë, ka qenë pak ma vështirë, po bëllë ka qenë për shembl me i ditë lëvizjet tëna, kur futemi në Kosovë, ose një fjallë, sepse ka një konë pyetje konspiracione të thella. Kështu që ne është jemi detyruar që kashi pushtetit atëhershëm të viteve 90-97 të jemi largë dhe të jemi, se tu është të përdorim konspiracione edhe atje, për shkak të politikave të atëhershme edhe për shkak të raporte që farë ka pasur në atë kohë me fqinjet pushtetit atje, gjithës e të mjë qytetarë për pushtetit. Kështu që ne jemi detyruar të përdorim emet ndryshëm dhe të jemi largë syrit të institucioneve të sigurisë atëhershme dhe të drejtësisë për largësyrje të pushtetit, por kjo neve nuk na ka bërë që të ndalemi asnjëherë. Organi i RPK-s ishte zëri i Kosovës. Dhe çuditërisht në Shqipëri nuk shpërndahej lirshëm si koha jonë apo gazetat e tjera. Mua më sillte një mjek i cili u shkollua dhe u specializua dhe ne, e shuajp muja, u bëdhe shef i shëndetësisë UÇK-s ai, si fshehur në spital. Dhe ndërkaq, oficerat liruar që shisin gazeta, se mbetën shumë keq atëherë, e mbani zërin e Kosovës në gazetën ku ajon e SRD, dhe kur shikonin nga ne, na jipnin, si thuash. Pra në atë periudhë, si dëshmojnë shumë për ish luftëtarve, në Tiranë klima ka qenë problematike, por jo vetëm, kryesisht në zonat kufitare, shumë për i tyre janë ndaluar e shoqëruar nga autoritetet shqiptare, teksa kalonin kufirin për në Shqipëri apo në Kosovë. Kishte një vendim për dalimin e tyre? Jo, nuk kishte, por në kuadrin e masave të sigurisë bëhesh vetëm verifikimi tyre. Kishte raste të disinformimit dhe mundet të thoshte që ky person është i dyshim. Ishte shumë e vështirë për të ashtu dhe një pjesë mund të ktheheshin, një pjesë mbaheshin këtu. Kishte një disinformacion të madh, masa mbaj mend. Shërbimi i gazetetës në atë kohë nxorri një urdhër, i cili urdhër kërkonte që të gjithë kosovarët që vinin në Shqipëri, sidomos nga kufiret që kalonin, sepse atëherë u hap kufiri në atë një natë të dyshin. Ata kalonin ilegalisht, po themi, ndaloheshin dhe i nënshtronin një bisede informative pranë komisariatëve apo shikëve në rrethe.
nga Shkodra deri në Kukradec. Ajo e merrin në pyetje kush je, kush shkon, dhe ju hapin një kartel. Dhe për çudi në atë kartel në shënoi Shtetësia dhe Komësia Jugosllave. Ndryshe mendojnë autoritetet e kohës, sipas të cilave kjo bisedë apo informacioni mbledhur tek këta persona apo luftëtar që kalonin kufirin lidhe me objektivin për të shmangur sa të mundej infiltrimi i bashkëpunëtorëve apo agentëve të ndryshëm të shërbimeve sekrete jugoslave. Na sa më kujtohet, kishte një ekip që mirësh me këta dhe ishte shumë i vështirë për të parë origjinën e tyre. Dhe ne nisim më shumë na sa sakrifica që bën Kosovë, sa lidhje kishin me patriotizmin, por kishte edhe raste që edhe nuk kontrolloheshin si duhet. Prandaj edhe ne i drejtoheshim institucioneve të Ministrisë Mbrojtjes që ishte krijuar këtu në Shqipëri me dekret president Drugova. Duke shmangur apo mohuar përgjegjësitë e shërbimit informativ kombëtar të kohës, sipas Bujar Ramës, ish zëvendësi të Bashkim Gazidedes, pas dekonspirimeve apo ndalimeve të ndryshme, fshihen arsye të tjera, jo sa duhet të artikuluara. Do të fillim të keq, por nuk doja që ta trajtoja këtë çështje. Realisht, vizja që filloi në Shqipëri e grupeve kosovare që shkuan deri te Kuçkaja, morën dhe natyra politike. Një grup që më vonë u krijua UÇK-ja, ishte me pikpamje politike të radikalizmit të madh. Dhe një grup tjetër që ishte mbështesë të më vonë, po të themi në Rrugovën, kishte të tjera pikpamje. Dhe në të këtë mbështrim, hyri një soj se pikpamja midis ballistëve dhe partizanëve gjatë luftës, dhe kjo vazhdoi edhe pas luftës në Kosovë. Jemi bindun që armisht tonë në njofi neve ma mirë se sa nëjë vetë që njofën vetën. E për ata këta armisht tonë, kur në herë nuk kanë bërë vëprime me në gratësmu aty ku në zgjojnë, po gjithmonë një farë mënyrë e në silë që kur kirurgu, kur i jepë narkozë në mësallë të operacionit, me qëllim për një kryo operacionit pa dhimët. Si pas burimeve, problemet e përndjekjet e veprimtarve apo antarve televizjes të ndodhura në vitin 1993 në Shqipëri, janë realizuar me njerë pas mbledhjes së katërt të përgjithshme, televizjes popullore të Kosovës, zhvilluar në Prishtinë, ku është marrë edhe vendimi për luftë armatosur shërimtare. Aq i dukshëm dhe i drejt për drejt, ishte ky aksion ndaj tyre, sa to janë trajtuar edhe në një analizë prej organizatës dhe shtabit fillestar të LPK-s, si që mund të dalohet, edhe në këtë dokument të rallë e të pa publikuar më parë. Duhet saktësuar se i gjithë organizimin atko, vionte të ishte në trajten e celulave, ish përndar dhe jo funksional si një trupi vetëm. Pikërish këto u përpojsh të ndryshonte, Adem Jashari, që kërkoj bashkimin dhe realizimin aksioneve në emrin e ushtrisë së Kosovës. Në këtë takim të mbajtur në kullën e familjes, Adem Jashari u emrua komandanti ushtrisë së Kosovës, çka ishte edhe piknisja, apo themeli për krijimin e UÇK-së, dhe luftës për pavarësimin e Kosovës. Shumer është folur e shkruar se Adem Jashari është ndaluar në Tiranë diku në vitin 1993. A ka detaje dhe dokumenta që dëshmojnë këtë fakt? Apo kemi të bëjmë thjesht e vetëm me një abuzim mediatik? Në të vërtet, historia është më e komplikuar se kaq dhe nis shumë më herët. Adem Jashari nuk është arrestuar asnjëherë në Shqipëri. Fjalët për arrestimin e tij janë spekulative. Domethënë, s'mund të themi që nuk është ndjekur. Po nuk është arrestuar asnjëherë. Ademi nuk mund të them, ai ishte tipi që sfidonte rrezikun, ka dalë Ademi në Tiranë, ka dhe fotografi të piramidat. Ruaj, sigurisht ruaj, po nuk mund të them që u mbyll në Shqipëri dhe nuk dilte. Ndërkohë për shumë krerë të tjerë,
e luftëtar ndalimet janë të verifikuara. Lista është e gjatë dhe mjaft dëshmitar të saj janë të gjallë, por shumë dokumenta, shkresa që i përkasin autoriteteve shqiptare të kohës, vendime apo proces verbale të ndryshme janë zhdukur. Një pjesë e gjurmëve janë kërkuar të fshihen. Çfarë qëndronte pas tyre? Ç'kishin me Zairin, ç'kishin me Edmondi, ç'kishin me shumë nga apotit. Dhe vetë ashtë i përta që ishë kërkuva. Dhe ka kaluar me diplomën e një ishtë studenti ti, Berat Lena. Po, studion të një Shqipëri, po jeton në domën familje në Maqedoni. Dhe aji vetë ka manovruar për të mos u kapu, me pasaport tjetër, që dhe kërkohi. Pra, elita e udhëheqjes UÇK-së, luftëtar militant realisht, janë ndjekur ose u shkryuar një klim që të mos qëndroni këtu. Është arrestu Zahir Bajaziti, janë arrestu shumë djemë tjerë, për shembull Salih Gjan Balaj, i Malit Zi, i Vuthajt, Malit Zi, një djalë shumë nga një familje patriotike, Qërim Kelmendi, Dema, Hashim Thaqi është arrestuar në Tiranë, e tjerë, janë plot djemë tjerë të cilat neve brillnim gjithë natën, gjithë ditën nga përkomisariate për t'i nxjerrur nga brimet nga ishin futur. Nuk them që nuk janë arrestuar edhe pas viteve 97-98, por ishin linjat e Mirfill, të cilët ne i nxjerrim më njëherë ata djemë që lëzishin me armatim. Domethënë kishin një linjë e cila më njëherë nxjerrte djemë nga burgu. Sa më i dihen kon 170 diçka persona që në shpallë të rrezikshëm për qeverinë e Shqipërisë, domethënë persona të ilegalës. Në atë listë ku mujtë me konë nëne, ka mujtë me konë krejtë antarë televizijës popullore. Dhe më thonë, kanë qenë gjdo kush do që ka menu që Kosovën me shliru në njërë me mjetë ushtarë. Ndërsa kjo ishte situata në Shqipëri, nga krau tjetër në Kosovë në të njëjtin vit, 1993, nisi një valë arrestime shmasive. Autoritetet serbe ndaluan disa ndër figurat e rëndësishme televizjes, nga të cilët shumica dërmuese u dënuan. Sipas të dhënave, objektivi ishin edhe Kadri Veseli, Hashim Thaqi, Azem Syla, Ramadan Avdiu, Ali Ahmeti e shumë të tjerë. Organet serbe njinin me saktësi të gjitha lëvizjet e veprimtarve dhe celulave në Shqipëri. Të paktën kështu tregojnë disa prej të dënuarve pasi fituan lirinë. Kush e ofroi këtë listë, për të cilën flet edhe Qerim Kelmendi, dhe a është përpiluar ajo në Tiranë? A ka patur dorë shërbimi sekret shqiptar, elementë të caktuar brenda përfaqësisë së Kosovës, apo agjentët e UDB-s kanë kuptuar gjithçka? Pyetja në të gjitha rastet është e njëjta. Nga erdhi sërish dekonspirimi. Po ndihmoj po për shkak. Për shikun jam i sigurt se e kemi analizuar këtë problem në periudhën prill 97. Në borën e shikut ndoj di zjarri i ndezur një muaj të tërë duke djekur dokumenta. Do të thënë dokumenta ka pasur, por ato që ishin dokumenta që të digjnin, do të thënë dokumenta që ishin në kufirin e ligjit ose në shkelje të ligjit, janë azisuar. Nuk ka në gjë për të çuditur. Shumë dokumenta, si shpohon edhe ish shefi i shërbimit sekret shqiptar, pas vitit 1997, Fatos Klosi, janë zhdukur. Pra askush nuk mund të thot me saktësi nëse ekzistonin listat të detajuara me emrat e luftëtarve, e të cilat përdoreshin për ndalimin apo dekonspirimin e tyre. Në atë kohë ndalimet apo arrestimet bëheshin në kuadër të lëvizjes popullore të Kosovës dhe lëvizjes kombëtare për shirimin e Kosovës, ndërkohë që UÇK deklarimin e saj zyrtar do ta bënte në 17 nëntor 1994, edhe pse në këtë pikë ka mendime të ndryshme e mjaft të debatueshme. Në çdo rast, mes të ndaluarve në periudha të ndryshme ishte edhe një tjetër figurë legjendare, Zahir Bajaziti. Në vitin 1994, teksa kalonte kufirin në Kukës, autoritetet shqiptare ndalojnë Zahir Bajazitin. Ky fakt është përmendur disa herë, por detajet më së shumti kanë mbetur të panjohura apo të copëzuara. Megjithatë, ato ruhen nga familja e tij që jeton ende këtu.
çfarë ndodhi dhe pse autoritetet shqiptare ndaluan Zahir Bajazitin. Si për të treguar dëshirën e tij të madhe për të njohur e prekur Shqipërinë, Zahir Bajaziti, djali i Llapit, një nga rajonet më të lidhura me çështjen kombëtare, pati kaluar kufirin për herë të parë në vitet 80, së bashku me dy miq, Raif Sfishtën dhe Nexhit Dabinovcin. Në atë kohë ai u ndalua nga autoritetet komuniste shqiptare dhe u mbaj disa ditë në Shkodër, e më pas u dorëzua në krahun tjetër ku si i mitur qëndroi vetëm pa kohë në izolim. Ndalimi i dytë është ai që lidhet me periudhën e turbullt të mes viteve 90. Disa vitin e vendosin në 1994, disa në 95-ën apo 96-ën. I sigurt është vetëm fakti se këtë herë arrestimi ishte shumë më i rëndë. Zahir Bajaziti, djaloshi i dikushëm, tashmë ishte një ndër krerët qendror të rezistencës dhe kryengritjeve antiserbe. Kjo megjithatë nuk mjaftoi për të shmangur arrestimin e autoriteteve shqiptare. Për herë të dytë është arrestuar në 94, prind 94-ën. Është arrestuar në kufirin shqiptar. Prej ushtrisë Shqipërisë, edhe e kanë qenë në Koks, burgun e Koksit. Aty e kanë ka pas maltretime shumë të mëdha. Se kur më të lotë nuk e kom pa. Po psikikisht, e kishim pa maltretu fort edhe ushqimin shumë i dobët. Ky maltretim, si të regajaj, për shkak se i kanë zonë arme, të e futin në Kosovë, për atë arsye. Tani është shumë normale që shteti, Ministria Punëve të Brendshme, duhet pa tjetër t'i kontrolloj edhe me ditë kush po hinë, kush po delë, po një farëfurë me në kone edhe nështë edhe t'i informuëm se cilët njerëzijem. Nuk kemi orna atje si jemi shku për me i bo dëmë Shqipnisë, po kemë lypë, kemë kërku në dimë për Kosovën. Qepët kanë dhe zguzote se s'ka pas për kërra pe i kërkujna. Një, e dyta Zahiri, fejke, Tirana o bo se kuj Beogradi. Të li farë shpionit, të li farë shkavë, të li farë shkjeti në orë ka ne në Tiranë, në hotel dajtë Tiranës. Arestimi Zahir Bajazitit është pranuar edhe nga ish presidenti e ish kryeministri Sali Berisha, i cili një detaj të tillë e përmendi edhe në intervistën e dhënë Radio Televizionit Duka Gjini në Kosovë. Si pas ti, a i ka qenë një rast i izoluar, ndërkohë që luftëtarët e tjerë kanë patur në mënyrë të vazhdueshme mbështetjen e autoriteteve. Në vitin 1992, kur unë jam bërë presidenti këti vendi, në Shqipëri janë stërvitur me dhjetra, mundët dhe qindra. Luftëtarë të UÇK-s, që të gjithë nën kujdesin e qeverisë së Kosovës, të prezidentit Ibrahim Rugova dhe të kryeministrit Bujar Bukoshi, që kishin ministër mbrojtje, kishin shef shërbimesh të fshehta. Nga ata që kam takuar, është i dokumentuar edhe komandanti Adem Jashari. Në atë kohë ai nuk ishte një legjendë siç është sot. Po. Pra, ata në armatos janë stërvit në trojet në Shqipëri. Gjë e cila përbënte një problem. Së dyti, gjatë të gjitha atyre viteve, të gjitha ata të cilët ka dash të kryen, tani mund të them, veprime kundër serbëve në Kosovë, janë ndihmuar, janë përcjellë, gjerë në kufi. Një rast i vetëm, ka qenë rasti i Zahir Bajazitit, të cilin, i cili pa njoftu kërkon, kishte marrë një thes me armë dhe e kapin rojet e kufirit, por asi se mund ta kapin mos e kapin, po. E kapin rojet e kufirit në hasë. E ndaloj, e arrestoj, dhe sa merret vesh pyetet qeveria e Kosovës, se tash ishte trafik apo jo, normalisht trafiku në armë ne nuk mund po. Dhe qeveria e Kosovës autoritetet thonë që jo, lirojeni. Edhe ai është liruar. Në vitin 1995 është Hashim Thaçi, i cili arrestohet nga autoritetet e Tiranës dhe lirimi i tij, sipas burimeve, është negociuar nga vetë Xhavit Haliti, në atë kohë përfaqësues i lëvizjes dhe shtabit të përgjithshëm në Tiranë.
Një gjë do ta them që në atë kohë shtetin shqiptar nuk e kemi pasur në mbështetje të UÇK-s. Edhe kur kemi themeluar UÇK-n. Por deri në ndryshimin e rrethanave, por derisa këtu në Kosovë shpërtheu luftra, pastaj edhe atje ndryshuan politikat. Pra ne nuk e kemi pasur, si thosh, komunikimin e nevojshëm dhe sigurinë që t'i hapëm e shtetit shqiptar në atë kohë, siç e kemi pasur komunikime dhe e kemi hapur shumë familjeve dhe qytetarëve atje. Pikërisht kësaj pike i qëndroi me forcë mjaft prej ishkrerëve apo luftëtarëve të ushtrisë qirimtare të Kosovës, të cilët kërkojnë të bëhet një ndarje e qartë mes bashkëpunimit të mbështetjes së fortë që kanë patur nga njerëz të thjeshtë në Shqipëri, nga oficerë të liruar, por edhe të tillë në detyrë, e nga krahu tjetër, strukturave të caktuara që nuk i kanë përkrahur. Përkundrazi, diçka që ka qenë konstante dhe permanente ka qenë pritja e njerëzve, qytetarëve atje, të cilët e kanë ndihmuar Kosovën në cilin do situatë vështirë që ka qenë, në këtë rast e kanë ndihmuar edhe në fazën e paraorganizimit të UÇK-s, edhe në fazën e UÇK-s sidomos. Pra, qytetarët, njerëzit atje kanë dashur pjesën tjetër të dheut siç e duan vetveten. Dhe kjo ka qenë ndaras prej politikës në Shqipëri. E pikërisht një rast i tillë, sipas dëshmitarëve, ka ndodhur në maj të vitit 1997, kur Luan Haradinaj u vra pas një përpjekje me trupat serbe përgjatë kufirit me Shqipërinë, ndërkohë që u plagos rënd bashkëluftëtari Rafet Rama dhe më lehtë Ramush Haradinaj e Femila Drovci. Pavarësisht përplasjes me trupat serbe, luftëtarët e UÇK-s mundën të hyjnë në territori shqiptar duke marrë me vete edhe trupin e Luan Haradinaj të vrarë. Ishte alarmu dhe policia shqiptare dhe kufiri jonë. Nga Tirana jepet urdhri që Luani futet në stacionin e policisë në Krum. Megjithëse Shqipëria në atë kohë ishte në një kaos të vërtet dhe asë një pjesë e territorit shqiptar nuk kontrolohesh, u gjetë një zë nga Tirana që të thoshti që viktima i vrari duhet t'i kthej komisionit të përbashkët, që ishte një komision që funksionante për incidente ndërkufitare. Hasianet e ndigjuan këtë zë dhe pothuajse me dhunë morën trupin e Luanit dhe e varrosën në Vlahën, në tokën e Beqir Krajës, varri i cili gjatë luftës u bë si një vend peligrinazhi, aty ushtarët betoheshin dhe u nisën për luftë. Janë të shumta momentet e errta gjatë periudhës së luftës apo para e pasaj, të cilat në vend që të hetoheshin, janë zëvendësuar nga retorika dhe përplasjet politike. Edhe rastin në fjalë, kanë gjallur jo pak herë debate për dekonspirim edhe vetë brenda luftëtarëve. Kjo histori me deklarata e kundër deklarata ka krijuar një amulli aq të madhe, ku shpesh të gjithë janë të akuzuar, por askush nuk është fajtor. Kam përshtypjen që Kosovë nuk është zhvilluar një fenomen. Kjo është edhe për efekt ndërkombëtarëve. Dihet që UDB-ja atje ka qenë shumë e pranishme. Po të shikosh organigrat e UDB-s, janë shumë fishi e atyre që kishte sigurimin në Shqipëri. Po, 1800-1200 me 18.000 pak a shumë, disa raporte se ka më të thyra, nuk u bas një pastrim, me sa e di unë. Po, dhe që fa ndodhë tani, pas lufte, ndodhin, po e themi, të ndëshkuar, një kontingent i tyre ka qenë realisht spionë të UDB-s, kthehen tani dhe marrin hak ndaj qlirimtarëve. Pas vitit 1997, e po kështu në vitin 1998, pati sërish arrestime, por që me gjitha të si pas dëshmitarve, pasoheshin nga ndërhyrje dhe lirime zyrtare, si pasoj qasjes krejt të ndryshme, që kishin një pjesë autoriteteve të kohës. Si shdalohet kjo, edhe tek leja e posaçme, me të cilën u pajis nën koloneli i zbulimit Sokol Poga, që ishte larguar nga detyra në vitin 1991, në një reform të detyruar të kohës, por që pas rikthimit, në vitin 1997, u ngarkua të shoqëronte drejt veriut të Shqipërisë, ngarkesa të ndryshme, që më pas kaloni në Kosovë në mënyrë ilegale. Qëndrimet e, po themi, të ati grupi politikanësh, që e sabotuan ose nuk e mbështetën, apo e tradhtuan, janë të hapta, janë deklarative, janë vepruse. Luftarët Kosovës janë bajtu të izoluar, po,
bile utheqës televizis atje, po. Dhe ne nuk i tajtuam. U morëm, si thua, ngushtësisht t'i përdorim këto për propagandë, për elektorat, për luftë politike të ditës. Por jo të pastrojmë historinë. Kjo nuk do të thot me gjitha të, se nuk pati rastje për plasje shtë forta, lidhur me këtë çështje, mes socialistëve të sapo ardhur në pushtet. Shumë të vërtetat se periudhe presin ende zbardhjen, ende pa përfunduar është çështja e Remzi Hoxhës, rëmbyer, torturuar dhe vrarë në vitin 1995. Në janar të vitit 1997, Zahir Pajaziti, Hakif Zeynullahu dhe Edmond Hoxha zbulohen nga sigurimi serb dhe gjatë udhimit nga Prishtina në drejtim të Vushtrisë, vriten. Po kështu në 1997 u vra Aliuka në Tiranë. Në 1998, pas ardhes në fuqi të socialistëve, Ilir Konushevci, një ndër figurat më të rëndësishme të UÇK-s dhe shoqëruesi i tij mjeku Hazir Malaj, vriten në një prit në Tropoj. Sepse ka deklarata shumëta që UDB-ja, po shteti shqiptor, pse duhet me dhunë? Nëse aja nuk mundet me veprua dhe me zbulua këtë roste, kja po i bjen që i ko endë, ose është e ndiku me komplet. Pa përgjigje mbetet vrasja kolonelit të Farkut, Ahmet Krasniqi, në vitin 1998, sërish në Tiranë. Kështu qëndrojnë të politizuara edhe debatet mes pacifistëve luftëtarve, pozitës së Farkut, abuzimet me fondet, ftojës së Berishës me Rugovën, rolin e Bukoshit, trafiku i armëve, takimi enigmatik kokë më kokë i Fatos Nanos me Miloševiçi në Kret, ngjarjet e 1998-s e kështu me radhë. Të gjitha presin përgjigje, sigurisht jo politike. Djem që janë bërë 20 vjetë sot në Kosovë, nuk e din se cili është eroj dhe cili është ratari. Midis parlamentit plasohen insinuata të çuditshme, mirame, që një prokuria ma e Bangladesh, për shembull, duhet të arrestante në vend, një njëri tillë. Po them, më shumë janë balta të cilat provohen, akuzohen, për luftën flasë gjithmonë. Pas 12 qershorit ma atë nënë, nuk duhet flasë për pjesën e tyre. Nuk duhet flasë. Ata mbajnë përgjësit për gjithka, për pasurit apo tjera. Faktër se Hashim Thaçi e riktheu këtë debat në vëmendje kohët e fundit, dukshëm jo se kërkon zbardhjen e plot, por si një mburoj për propozimin e tij më të fundit, kaq shumë të debatuar. Synimi i tij është i dukshëm, në të kundërt hapja e dokumentave do të ishte kërkuar më herët dhe zyrtarisht. Ndërkohë, e gjithë kjo histori mbetet në terrë. Dosjet presin të shpyrosen e tregohen siç duhet, për të ndarë më në fund. Kush nuk e donte në Shqipëri ushtrin shirimtare të Kosovës dhe cilët kanë qenë dhe janë bashkëpunëtorë të UDB-s në Tiranë e Prishtinë. Të vërtetat nuk ndajnë, por bashkojnë. Edhe pse shumë dokumenta janë zhdukur, dëshmit janë të qarta. Për mes tyre mund të rikryohet e gjithë kjo hapësirë për të dhënë më në fund përgjigje të prera e mbi të gjitha ligjore për këto fakte drithëruese. Kjo periudhë ka nevojë të hetohet e zbardhet plotësisht për te i pozicioneve e ngjyrave politike. Për këtë, më shumë se gjithçka, ka sot nevojë Shqipëria, e po ashtu Kosova. Për Gjumë Shqiptare, Marin Mema.